Shikues ndruar të televizionit Bojnë, përshëndetje, mirë se takojmë së bashku në një tjetër emision. Në fakt, sot do ju sjellim një emision të dobishëm, ku do mësojmë më shumë informacione mbi shëndetin e dhëmbëve. Jemi këtu pra në ordinancën stomatologjike Dentoleg së bashku me doktor Leke Gjokaj, por t'ju informuar më shumë se si duhet që të kujdeseni për të, për mirë mbajtjen dhe në ato raste jo vetëm urgjencë kur vjen deri tek dhimbja dhe prishja e dhëmbit, por edhe se si mund të intervenohet që ata të duken sa më bukur. Dim që kjo është pjesa më kryesore ndaj buzëqeshjes së njerëzit dhe besoj se është një rëndësi e veçantë. Doktor, faleminderit që na mirëpritë për të dhënë këshillat e duhura. Faleminderit juve për vizitë. Jeni gjithmonë të mirë se ardhën. Mas kësaj pandemie, mas koronash, e cila tash një vjetë e gjysh në prekupoj gjithë në gjithë lami, në mjekësi posaçërisht. Për pare ju sugjerojsha një mision para prak që kishim, që të stomatologu të shkoni vetëm në rast të nevojës, lëmbjes, ose ndo një nevojë tjetër. Tani është koha që të vizitojmë edhe mjekët stomatolog, si pas regullës, si pas propozimeve të shkencës dhe të tonin. Dhe më thonë, të stomatologu duhet të shkoni gjdo 6 muaj, duhet të vizitoni, edhe nëse nuk ka njeri probleme, duhet gjdo 6 muaj të shkojt. Fëmija supozohet se duhet të shkojnë gjdo 3 muaj në vizit tek stomatologu. Tani mashi është korona dikun në përfundim e sipër, duhet e mbasi ne si terapeut, me pacientit gjithmonë kemi kontakt të afert, si më thanë 20-30 cm, është dashtje të kemi kujdes të dy fisht për t'imbrojtur pacientit tonë, po edhe neve të vetën nga kjo pandemie cilja është në kanime sipër. Do t'ju propozoj që sot të koncentrojmë i pagës në disa intervenime stomatologjike të cilat janë më të shpeshta, sidomos tash në kohën e verës, të cilit janë kompenzimet protetike, të cilat janë të domosdoshme në rastet të cilat pacientet i humbin lëmbët e tyre, pjesërisht ose totalisht. Do t'ju sugjeroja sot që të ju informoj për koronat e lëmbëve të cilat janë veshjet e plota të lëmbëve të lëmbët të cilat e kanë hup një pjesë të strukturës së lëmbit ose pjesërisht ose plotësisht. Në ato raste, ne duhet të i bëjmë kompenzime artificiale ose kompenzime protetike, si që i thomë në mjekësi, në stomatologi, veçanërisht, dhe duhet ato të jenë sa më adekuate, sa më të afërta, për afërta me strukturën, me formën, me ngjyrën e lëmbëve tonë natyralë. Ato mund të jenë të llojeve të ndryshme, të materialeve të ndryshme, por kryesisht gjitha kanë një princip. Do më thonë, kanë një princip përgjithshëm që duhet të jenë kompatibile me organizmin tonë, që duhet të mos jenë të dëmshme për organizmin, për sa i përket estetikës në nënkuptohet, do më thonë, duhet të jenë të parafërta me lëmbët tanë natyrorë. Nga njëherë, pretendojmë që edhe ato defektet voglat të cilat natyrisht mund t'i kendo një pacient, të i korizojmë me këto korona. Korona ka dalim prej urave të cilat në shpeshi që juojmë ura, për rësysh se korona është një lambive i veçant, i të cilin e nëveshim një lambda, më thonë, ajo duhet, kjo është një korone përkoshme, e cilja i përngjana saj cilë duhet nëshme, më thonë, është e nëvesh lambin në gjithë si përfaqen e sajna dhe është e mbron lambin, do më thonë, e mbron lambin
në një farë mënyre, në mënyrë të përgjithshme, domethënë në krejt sipërfaqen e saj. Kjo është improvisim, domethënë nuk mund ta serojmë. Ndoshta po vetëm si ide mund ta serojmë se ky e mbron lambin plotësisht. Për dallim prej këtyre koronave, domethënë na kemi urat kur mungojnë disa lamp në harkun dentar dhe duhet të kompenzojmë si në këtë rast, domethënë duhet të kompenzojmë këtë mungesë të lambëve. Këtu i kemi parësitur dy implante, për cilat do të flasim ndoshta më vonë. Atëherë në këta dy lëmë mund të vendosim si korona dhe lëmët të cilët mungojnë në hark atë këta atëherë i kompenzojmë me lëmë artificial, më thonë me material artificial i cili nxitet për këtyre dy koronave dhe formohet një urë, më thonë. Pra përsisht kisha interes që pacientët të informohen basë që shkojnë në ordinancë stomatologike të dihet se çka do t'ju punohet. A do t'ju punohet një urë, një koronë, një implant, apo një protezë mobile, cila është, ela janë është një farë zjele në rastet të veçanta. Për posë këtyne kompenzimeve protetike të urave dhe koronave, kemi lloje të ndryshme të implanteve, të cilat vendosen kur mungojnë lambet në mënyrë të plot ose pjesërisht dhe implantet ose siç i quajmë në mënyrë popullore këtu tek ne lambet në vida ose në sharafa. Ato janë kur mungon edhe rënja për korona dhe ura duhet të ekzistojnë lambet, domethënë duhet të ekzistojnë lambet pjesërisht spakut. Kur mungojnë lambet plotësisht ose nëse nuk ka kushte që të vendoset një urë ose një koronë, atëherë na është e nevojshme që të vendosen implantin. Implantologjia është një shkencë relativisht e re, një 30 vjet, dhe e cila ka përparuar shumë në kohën e fundit, si në materiale, si në metodat të ndryshme të vendosjes. Implantet varen, po thonë, prej shumë faktorve, prej jaj shumë prej prolluese, sa prej kushteve në kushte në gojën e pacientit. Dhe më thonë, implantet kanë rëndësi që të vendosen në njërë shumë profesionale, mas që jashtë intervenim i pastër kirurgikal, kur vida artificiale, me cilë është material inert, gjithësësi, por vendoset direkt në kockën e pacientit. Dhe më thonë, intervenimi është kirurgikal dhe është shumë i sostifikuar saj përket shkencër, dhe më thonë. Pasi në nofullën tonë, në nofullat tona, ka një mori nervash, në nofullën e sirme, sinusash, muskulatura të cilat duhet të i planifikojmë që të mos i lëndojmë. Dhe më thonë, për atë arsye, këta implante janë me masit të ndryshme, me gjatësi, me trashësi, dhe nga një herë edhe nuk mund të vendosin. Pa marë parasysh se është nevoja protetike. Dhe më thonë, në të rast, shpesh herë duhet të bëjmë kompenzimin e ashtrit, ashtu. Dhe më thonë, në stomatologji, sot moderne, nuk ka rastet të cili nuk mund të zgjidhet, por varet se çka duhet të bëhet. Dhe plani i punës të një stomatologut ka shumë rëndësi, në vërtet ka rëndësi jetike për pacientin, për arsye se duhet të bëhet planifikimi që kompenzimi të cili bëhet tek pacienti të zgjas sa ma shumë ose përjetësisht. Për pos këtyne tri, në terminologjin e re dhe në praktikën tonë kemi hasim në venirës të cilët pacientët duhet të dinë ata që janë. Dhe më venirës janë përdalim prej koronave, prej koronave protetike, pra po thomë për koronë, se koronë quhet edhe pjesa e lambit kjo cila është jashtë në ofës. Koronat protetike kemi edhe venirës të cilat janë, si të kisha thonë, faceta e cila nuk e mblon krejt lambin, do të seroj me një shemull, prap me një koronë, në një venirës artificial. Dhe po thonë, kjo venirës është e cila e mblon lambin vetëm në anën e përparme, dhe më thonë vetëm në anën e përparme, dhe kjo vendoset në këtë formë, në pjesën e përparme, dhe më thonë
ka metoda me të cilat fiksohet, ka metoda punet, ka materialet, janë nxitësa të veçanta, dhe këto përdoren kur duam të kompenzojmë vetëm pjesërisht llambet, kryesisht llambet e përparme, dhe ata shpeshherë ma shumë për shkaqe estetike, po nga një herë edhe për shkaqe praktike, funksionale, për arsye se me ta mund të zgjasim gjatësinë e llambit, e mbulojmë fjesën e përparme të llambit, ja ndryshojmë ngjyrën dhe formën, mallësinë, pra po thomë, domethënë varet se si është problemi praktik tek pacienti. Duhet të dim se këto, nëse i shqyqojmë këto venirës apo koronat artificiale, këto janë të fabrikume dhe janë të prodhume në masa, në 2-3 masat të ndryshme. Por, tek pacienti, se cili pacient është rast i veçant. Asë një pacient nuk është i njëjtë. Pra të arsye, pra për ceki se ka shumë rëndësi të bëhet programimi i punës që duhet të bëhet të pacienti. Ata duhet të bëhet normalisht në bashkëpunim me pacientin, varet prej dëshirave, por disa herë edhe ose shumë herë diktojnë edhe kushtet në gojën e pacientit. Ne këtu mund të plasim me orë të tëra për metodat, për llojet, për mënyrën se si kompenzohet, për çmimet, por në mënyrë globale deshta që të informoj se këto kompenzimet të cilat merren në ordinanca stomatologjike janë kryesisht në 2-3 materiale dhe janë në 2-3 metoda të cilat nuk ka përse të komplikohen, por duhet në bashkëpunim stomatologu, terapeuti me pacientin të vinë deri te vendimi se çfarë kompenzimit duhet në rast adekuat. Nga një herë jem të uhecun me rast paraprake, di shpesh thonë, ai ish pacienti, ish njeri, ka punua kështu, i ka ndalë kështu, dhe më thonë, se cili rast është i veçantë dhe duhet mënyrë, dhe më thonë, detale që të organizohet, dhe ideja është, edhe i këti emisionit, është që pacientat të sqarohen se çka duhet të bëjnë në rastet të caktuame, do më thonë, duhet të informohen, kryesisht duhet të informohen se çka do të punohet të këta, do më thonë, do të punohet një venirës, atër dhije se është një venirës, nëse është, a e ka kosë gjatën 3-5 vjetë, do shta 6-7 vjetë, një koronë duhet të zgjasë prietësisht, nështë është të vendosën mënyrë profesionale, dhe nëse është të vendosën, do më thonë, ngarkesa e llambit është adekuate. Nuk mund të bëjmë një kompenzim me ura në një largësi për shembull ku mungojnë 3-4 llambë. Mund të ngarkohen llambi me një llamb tjetër, çdo llamb mund të ngarkohet domethënë me një llamb tjetër, nëse jam i qartë domethënë një llamb nëse është grye për të kompenzuar një llamb tjetër, ai edhe quhet apendiks, zakonisht duhet të mbështetet në llambin fqinj, por nëse mungojnë dy llambë mes dhe kem një molar edhe një llamb, një kanin, domethënë llambin e synit dhe një molar, ata zakonisht mund ta mbajnë atur edhe nuk propozoj që të vendosen implant. Po nëse në largësia shumë me male, atëherë është nevoj që të vendosen implant. Ka shumë rëndësi të bëjë planifikim, do më thonë nuk mbahet edhe nga largësia, po mbahet edhe nga gjendja e llambëve, nëse dy llambë janë për shembull, ndofat janë masive, janë të forta, llambët janë të shëndosh, e janë humb ose për shkaqe aksidentit, ose për shkaqe tjera, ku po di ose për çfarë arsye të ndryshme, atëherë mund të bëhet edhe ngarkesa nga një herë edhe tre llambë mes dy llambëve, domethënë nga praksa ime edhe kem pas shumë sukses domethënë. Por në çop se llambët janë paradontopatik, nëse kanë duhati, atëherë nuk mund të bëjmë, ndoshta ai nuk mund të mbajë as vetën, duhet të vendosim një koronë, duhet të vendosim implante. Pra zë po them se duhet të bëjmë planifikimin, domethënë planifikimi i punës këtu në ordinancën stomatologjike ka rëndësi maksimale. Edhe
kjo punë duhet të bëhet në mënyrë graduale, shpeshherë, për shembull, nuk mund të ngutemi. Nëse vendosim një implant në gojë, duhet të dim se atëherë na nuk mund të ngarkojmë më njëherë atë implant, domethënë nëse e vendosim implantin në nofulla, dhe ja mund të shihim ashtu, nuk mund ta ngarkojmë më njëherë si të vendosen ato. Duhet implanti të qëndroj 6 muaj në gojë që organizmi ta përvetësoj, e ai e përvetëson në atë kuptim se implanti ose vida, si që thonë në popullore, implanti cili vendoset në nofu direkt në ashtë, duhet organizmi që ta përvetësoj, gjitha organizma nuk kanë, nuk i drojnë, praktikisht nuk mund të qëndrojnë, por jo të naqë, po nëse ajo është vidosje mekanike në nofull, dhe nëse ajo vidosje mekanike, do më thonë, në kemë banë shpimin e nofus me vidat caktume, me masit implantit, dhe ajo është shpim, do më thonë, artificial, kur vendoset ajo organizmi, është i cili është mënyrë si shpunzë, do shtë mund të supozoni, dhe kur ajo me kohë e në gjithat implant dhe ato pore të cilat janë aty rreth implantit forcohen dhe e në gjithat implant. Dhe për atë arsye jo vetëm për durim për shkak të reakcionit të pacientit dhe implantit, po dhe për shkak të forcisë të i, dhe më propozohet 6 muaj dhe që përshirë kemi kërkesa, do shtë dikush nga ljarë, ose është nuk kemi kërkesa që të instalohen implante dhe me njëherë duen të vendosin ura. Dhe më thonë është gabim profesional nëse vendosit ura, bile edhe të përkoshme në ta, nuk duhet të ngarkohet, duhet të lehet ajtë të qëndroj një kohë, dhe atëherë mund të vendosen urat, kompenzimet, ose koronat në atë implant mas 6 muajve. Nësa është gjithë shkaj qëtë, dhe më thonë, aja është veç i pregaditon për me mbajt urën, është procedure veçantë, ku a kupton aji vendi sa i zakonisht mbulot me mukozë, pas aty i bajt hapjat ati pjeset ma është implanti, aty vendoset vida e cila e mban koronën dhe vjen dhe të kompenzimi i cili është i domosdoshëm. Këtu që ka kisha pas diçka interesant të regoj, do më thonë si para praket gjitha këtyre është lembet dhe rranjet e shëndosha, do më thonë. Pa rranjë shëndosha nuk kem as kunora, as venirës të shëndosha, do më thonë kem vetëm implant, do më thonë nëse prap. As implanti nuk mundet gjdo herë, prap saq, por mundet vetëm në rastet të saktuame. Për shkakun këtu në nofullën e poshtme është nervi mandibular i cili kalon krejt afër, do të thonë duhet të bëhet mas parit radiografi, tani kemi radiografi në 3D, e cila tregon edhe thellësinë, edhe gjansinë e mundësisë së implantimit të vendosjes së implantit, dhe kur shohim se ka mundësi të vendoset implanti, implanti janë zgjedhje, do të thonë që zgjedhje mirë, por jo në çdo rast. Do të thonë unë për një llambë ose dy kur nuk propozoj që të vendosin implant, po të vendosin një urë, nëse lambet fqenë janë të fortë. Për asyës në është trupi huaj dhe ka në një problem tjetër, dhe më thonë të implantet, kur kontakti i implantit me ambientin e jashtë nuk është në. Për asyës e mukoza e lambit, kur nuk e gëlfat implantin, si kur se e bashkëngjit e kap lambin i cili është indë me ADN të njëjtë, si kur se është edhe i krejtë organizmet. Do ndalësha dhe paksa të gjithë cili procese që ne këni spikuar, duke filluar nga venir, do të thotë mund të përdoren që nga moshë re është qështje estetikit, apo jo nuk dëmton lambin natural të pacientit? Mosha nuk është një basë që lambet nuk rritën, lambet formohen qysh në folikulli i lambet formohet qysh në jetën intrauterine dhe pas atyej nuk rritet, vetëm del prej nofës, dhe më thonë, në bashkëqitarin si përfaqe, lambet nuk janë shkufizim mosha. Normalisht, tek fëmija, ku pulpe e lambit, dhe më thonë, brëndësia e lambit, ku është nervi, por jo është nervi, por e në të gjakut, e në të limfatike, dhe indililor, i thonë pulpe e lambit, brëndësia e lambit, ajo është shumë e male, dhe me kohë ajo zvoglohet, të rritën, dhe më thonë, venirës nuk mund t'i vendosin gjitho herë të moshat e reja, për arsio se kishim me dëmtua më rëndësin e lambit, por të rritunit mund vendosin, si me dhënë, në gjitho kohë, në gjitho mosh, kryesisht
tek femija mund të i vendosim në rastet e frakturave, që ndodhin shpeshherë, në bicikleta ose këto në sportet e ndryshme, për cilat kishim më mujë me biseduar një orë të tërë, për ato guardian për mbrojtësat, lambet, për ato, po të venirës zakonisht vendosen në moshat të pjekuna. Tek moshat e reja nuk propozohen, për arsye se lambet levizin, edhe pse nuk rriten, nuk ndryshojnë formën e tyre, ata levizin, të nofullat e fëmijëve, nofullat janë ende të zhvillim, do të deformohen, do të orientojnë, tek fëmija vendosen ma shpeshit aparate ortodontike, të cilat i drejtojnë lambet për t'i prunë në harkë sa ma ideal, por venirës janë të këta në raset të ralla, dhe më thonë në qëtë se kemë do një faktur ose do një defekt natyror, disa herë kemi rastet të kemi defekte në strukturën, kemi defekte përshkak të komsumimit të disa barnave, ose gjatë shtënzanzinis prindit, ose edhe në moshën e re, disa antibiotikë, ose të cilat janë duke u tërhjekur nga përdorimi, por i ndryshojnë gjyren e lambit, ose strukturën e lambit, atëherë venirës mund t'i e zgjede për të këmija. Tek të rriturit, është zgjede gjithësësi, por nuk prapë duhet të ketë indikacion për atë arsye, në mëndon, duhet të kenë ose defekte në strukturë, ose prishjen nga karjesi, ose prap fraktura, ose do me thonë do një defekti që nuk mund të korizohet me përparësia e venirës ashtë përësysh se nuk duhet të gërryhet gjithambi, po gërryhet vjesh pjesa për parme dhe 2/3 e pjesës ansore dhe informohet do me thonë një shkallë ku vendoset aj me nxitësa të veçantë, ato nxitën, edhe mund të jenë zgjedhje shumë e mirë të rastet për shembull kur kemi kafshin të hapur, ose kur kemi fraktura, ose kemi një defekt të malë lampë, nuk kemi nevojë ta damtojmë krejt lampin, le ta zvogëllojmë, sidomos të moshat e reja, po prapë po thomë jo tek fëmija, por tek moshat e reja, ku ende është lampi, pulpe e lampi duke u tërhjekur, duke zvogëlluar, dhe mund të arrim një zgjedhje edhe estetike, edhe funksionale, dhe më thonë që ka shumë rëndësi në stomatologji, dhe më thonë duhet i kemë të dyja, edhe estetiken, por për ne stomatologët duhet jetë shumë rëndësi edhe funksionale. Edhe kozgjatja normalisht, se kompenzimet protetike nuk janë elastike lira, dhe janë zgjedhje adekuate nëse mirëmbahen, dhe më thonë prapë sa i përket mirëmbajtjes dhe si varë garancionit për to, duhet të paraprakisht të bindemi se nëse higjiena oreale është shumë më rëndësi për lambet ta natyror, atëherë tek kompenzimet protetike duhet të jetë kujdesi dyfisht. Për arsye se tek urat, kur bëjmë kompenzime me ura ose sidomos edhe me implante, ushqimi ku zhvillojnë bakteret në atë ushqim që i mbetet mes lambëve, është shumë ma i mundshëm, për arsye se mungojnë lambët dhe aty në atë pjesën nërë urë që i dhomë na, mbetet gjithmonë ushqim ku zhvillojnë bakteret dhe prishat të rranjë lambët. Me mirëmbajtje adekuate të kompenzime protetike, gjdo kompenzime protetike duhet të zgjasë paku të 10 vjetë, më thonë, nga një herë edhe ma gjatë, po se këto materialet të cijat na i përdorim, këto nuk ndryshojnë as në gjyrë, asë nuk hargjohen, asë nuk prietojnë ndryshimen nga agjencët kimik, të cilat janë acide, baza, të cilat janë në ngojë prezent, por vetëm se mund t'i lëshoj mishi lambe, si të thomë, ose mund të thehen mekanikisht. Dhe më thonë, për atë arsye duhet të kem kujdes për mbajtjen e tyre të pastër çdo kohë, dhe më thonë, nëse të kurat, nëse të lambet ta natyror duhet i lajmë lambet mardu ushtimit, edhe një kafe nëse pijim është e propozueshme që të pastrojnë, që të hiqet ushtimit që i dëmbetet në superfaqet të tyre. Të këto materialet e ndryshme, dhe më thonë, kryesisht kemi dy loje materiale që cilat përdoren për kompenzime, si venirës, ashtu edhe për ura edhe për korona, se këto përbejnë një tërsi gjitha, sa i përket materialeve, këta janë porcelani,
edhe është zirkoni. Edhe kemi izozitë, të janë të për kompenzime, kompozitët e ndryshme, izozitë ose me emra ndryshme cilat quhen tek ne, të cilat janë për kompenzime ma faqute. Por porcelani është zgjedhje e cila përdoret 40-50 vjet, dhe kemi përvojë të mirë me ta. Po zirkoni, i cili është material i ri, i cili preferohet tani, ka shumë më përparësi, edhe se porcelani, ai është se duhet, është pak më i brisht, por i ka të gjitha karakteristikat, sidomos estetike, po edhe funksionale, për arsye se është krejt inert me indet ku vendoset kompenzimi protetik, dhe estetikisht është apo thonë me zgjedhje adekuate, me program dhe me plan të mirë të berë, dhe më thonë ka të gjitha karakteristikat e llambit tonë, dhe më thonë ka transparencen, derisa të porcelani, bërthame e ti është metalike, ndoshta shumë njerëz që kanë parë, ndoshta ose rastet të veta ose diku, kanë pasë bërthame e porcelanit është metalike, e cia lep forci, është si armatur, dhe në sipërfaqen e tina vendoset porcelani, i cini është kompenzim, bagi estetik, edhe i fort, edhe shkelzimi, në ashtu, por transparencë nuk e ka, për arsye se mërënësia e ati urs, ose është metalit të cia e në patë forcin, dërsa të zirkoni, aja është krejt transparent, është, me thonë, 90-95% është si kurse indi natyror i lambit, e imiton plotësish dentinën e lambit, e në të sipërfaqet ati zirkonit vendoset porcelanit që janë e përshkëllëzimin dhe forcin si përfajsore dhe fitohet një kompenzimi cili është pothuaj se 99% adekuat dhe kompatibil me llambet e tanë natyror. Aty mund të kemë atër në njansa, ngjyrave të ndryshme, formave, mund të bajnë qudira sa i përket zgjedhjeve protetike, por kryesoria është të vendosën në llamb të shëndosh, do më thonë të vendosën në llamb, kur të thonë në llamb të shëndosh, koronat edhe venirës nuk vendosën në llamb 100% për shëndosh, por në rajt të shëndosh dhe në aparat mështes të llambit të shëndosh. Do më thonë, nëse kemi në një llamb që ka u veç një pjesë të strukturës së llambit, llambit pjesë vizuale, atër mund të zgjedhim, por nëse ai llamb ka veç probleme, si që është gangrena, ose do një karjes i thel, ose damtimi koronës në sipërfaqen e nofullave, atë nuk mund të zgjedhim atë mënyrë, duhet të bëjnë intervenim tjetër, duhet të bëjnë hiqen e palës e të llambit, ose si që uhet root canal, ose të bëjmë mbulimin e pulpës e llambit, aputimin e pulpës, e shumë intervenim tjera. Dhe më thonë, pa llamb të shëndosh, pa rani të shëndosh, nuk mund të kemi jashtë kompenzime të shëndosha stomatologike. Kur jemi nga venirës tek korona, do të di edhe një detaj, pasi që ndoshta kanë nga ata të rinë, jo fëmi, po të rinë, që ndoshta kanë një kualitet të dobët të dhëmbëve, dhe a mund të vendosin që të bëjnë këtë punim? Po, kryesisht ato bëhen për ata, dikush i ka llambët të kualitetit të lartë dhe i ka edhe formën, unë kom pas rast që dëshiron dhe për shkak të ngjyrës të bank, po tash ngjyra mund të ndryshojë, mund të bëhet zbardhje e llambëve, dhe kemi, por as zbardhje e llambëve nuk të mund të bëhet në çdo rast. Zbardhje e llambëve duhet të bëhet në rast kur janë gjithë llambë natyrorë, pra nëse zbardhim llambët e mbeten, domethënë mushet e vjetra, domethënë ato do të kenë tjetër ngjyrë, se materialet që cilat i zbardhin llambin, e zbardhin vetëm indin e llambit, jo kompenzimet. Ajo zgjedhet me venirë, dhe më thonë të kualiteti dobe të llambëve kryesisht kompenzohet me mirëmbajtje, dhe më thonë nuk ka një dalim të malë, e di se mënyrë kështu populore thuhet se kom kualitetin e llambit të dobet, po me mirëmbajtje adekuate, da ai nuk është, nuk i kanë gjithë normalisht, nuk i ka dikush, i kanë shumë më të fort llambët, më të qëndrueshëm, edhe me formë, edhe me mallësi, edhe me ngjyrë, ata jemi gjithë vetëdijshëm se nuk janë nejt, por se këto venirës kryesisht janë të dedikuar atyne, të cilët e kanë
dhe me thënë strukturën e lanëve, me kohë e kanë humbë një pjesë të lanëve, e kanë ngjyrën e cila ndryshon, është disa kolorite, nuk kanë fortësi, kanë kafshim të hapur, dhe me thënë kanë lanë të abraduam, dhe me thënë të zvogluam, të hargjuam. Ka shumë arsye tjera për cilat mund të përgjigjet në mënyrë detale, vetëm me pacient prezent, dhe më thonë, se cilë pacient prapë është historinë e vetë vete, dhe më thonë, asë një pacient nuk është i njëjtë, për se cili duhet të javrohet prej të qëndrimi ti psikologjik ndaj pacientit, në kemi raste të shpeshta, shumë të shpeshta që pacientet kanë shumë fobi nga dentisti, dhe më thonë, lëmbja në stomatologi duhet të jetë eliminuar, dhe më thonë, në karikën stomatologike s'ka pacienti pse të ketë lëmbje, kemi pastat të ndryshme për anestezimin e sipërfaqes ku duhet të aplikohet anestezioni, bëhet anestezioni, është pak në pak, si më thonë, pak në shi aty ku aplikohet ajo, nëse aplikohet nga dalë, limbje s'do të ketë, në më thonë, kur në pihet intervenimin është i pa limshem, me kohë kalon anestezioni, gjdo gjanë regulohet për një orë dy, në më thonë, saj përket intervenimit, saj përket formës malsis, pra po thomë, dhe më se cili e ka historinë e vetë, dhe më thonë, drejtimin e lamëve, formën, malsin, kafshimin, kvalitetin e lamëve, sa i përket forësisë të tyre, duhet të kenë parasysh, gjitha këto mund të korrigjohen, gjitha, dhe më thonë, gjitha anomalit, 99% gjdo anomalit, gjdo defektit mund të korrigjohet, por jo gjithmonë në mënyrë të njëjtë, jo gjithherë për kohë të caktuar dhe për kohë të fikse, domethënë, se çdo pacient është në vete, është historinë e vete, dhe për atë arsye ky emision edhe në atë mënyrë kam dedikuar që të ofrohet pacientëve, domethënë, ideja se çka kanë me marrë, domethënë, çfarë se vin sa ulën në karrik e deri sa të fitojnë, domethënë, kompenzimin adekuat, do më thonë edhe si duhet të jenë të garantuam një farë mënyrët, sa i do të zgjasë, se do të kenë një punim do të ketë një kohë zgjatje, dhe do të ketë një farë garancije të sa është punua diçka që i duhet. E për ata, do më thonë, do të bashkëpunimi pacient, do të jetë bashkëpunimi pacient mjek, dhe duhet të respektohen, do më thonë, sugjerimet tona, për arsye se ka shumë rëndësi. E një prej tyre është kryesore është mirëmbajtja, domethënë mirëmbajtja sot ka teknika të ndryshme të ndreq për mirëmbajtje të ndryshme, ndoshta edhe jemi disa herë kemi përsëritur ato se janë mirëmbajtja është elementi kyç i edhe i lëmbe natyror, por edhe i punimeve protetike. Domethënë pse ti vendosim lëmbe, domethënë pse ti vendosim një ur, kjo është edhe ajo cirkulare, do të thotë kur i kemi ngryer gjithë lëmbet, e kemi për raste ndryshme i kemi ngryer gjithë lëmbet dhe i kemi veshë mbrojt, nuk është krye puna me pastrimin e lëmbëve. Pastrimi i lëmbëve duhet jetë edhe më adekuat për arsye se ushqimi në pjesën mes koronës edhe mishit të lëmbëve. Të kthejmë prapë te venirës, domethënë me venirës mund t'i kompenzojmë, kryesisht propozohen te lëmbët e përparme, por jo vetëm te ta, dhe janë zgjedhje edhe estetike, po jo veç estetike, po edhe funksionale, për arsye se, dhe më thonë, nëse lëmbët janë të abraduam, na e rrisin malsin e tyre, dhe më thonë, e mbajmë pjesën kafshuese, e bajmë të ashtu si duhet jetë, dhe më thonë, ma të mpreft, ma të korespondueshme me nofullën antagoniste, me nofullën tjetër, atëherë na i kem arri, dhe më thonë, funksionin, estetiken, dhe e vetëmja gja është se këtu formohet negative të venirës, është se këtu ngjiten për si përfaqet e parme të lëmbit, për pos gjitjes, do më thonë, kanë edhe një shkallë, ku e kanë formohet shkallë adekuate, ku vendosën, do më thonë, pjesën nënësore të lëmbit dhe kapet edhe mekanikisht, por jo, nuk e mana, jo duhet me të ngjitet me ngjitësa speciale, do më thonë, dhe e kanë kohë zgjatën, dhe më thonë, 3-5 vjetë, dhe më thonë, duhet të ndronë, po. E tjetra është anë e keqe, për arsye se, dhe më thonë, pjesa e mbrame e lëmbit, aty ku është gjithmonë ka një vinë, ku është takua këj venirës,
konshtakuave njerëz me llambin, domethënë nuk është llambi keti mbulos, mund të nëse nuk janë gjithë mirë, mund të shpiket ose diçka, po përgjithsi kemi përvojë të mira me to. Nëse pacientët dëshirojnë vetëm ngjyrën ta ndryshojnë, atëherë zakonisht i bajnë në front këto venirës dhe kanë zgjedhje estetike, zakonisht gjithë kanë mbushje, domethënë nuk është si më thonë humbje indit, për arsye se aty mas shumë ditë edhe parësitet kariesi, gati se cili pacient ka mushje, edhe i zgjedh gjithë ato probleme me një kompenzim të tillë. Sa përket këtyre punimeve të tjera, do të thot me implant apo edhe me ura, dim që ndoshta më përpara ka pacientë shumë të cilët kanë pasur përvojë të keqe nga infeksione të ndryshme, gjithashtu edhe nga mosmësia e kapshimit, është sot e mundur që të evitohet e diçka e tillë? Për ata çeka, domethënë plani i punës është, duhet të jem 100% sigurt se nër ura ose nër kunora ose nër venirës, mas venirës ose në llamb të cilë në band venirës, është ish llambi i shëndosh. Domethënë korona ose ura nuk e dëmton llambin, e ngarkon. Por ajo nuk e dëmton se e ka mbrojtur, domethënë është nuk ka direkt, por pjesa gjingjivale, pjesa e mukozës nëmëve, ajo nuk është e mbrojtur. Domethënë ajo pjesa aty mbetet ushqimin. Bile tek punimet të cilat nuk janë perfekte, aty mbetet më shumë ushqim. Dhe zakonisht urat metalokeramike ose urat e porcelanit, ato e kanë një trashësi, domethënë nuk mund të bajnë aty pa një trashësi, sa është trashësia metalit dhe trashësia keramikës, dhe aty zakonisht formohet, është një mënyrë mikroskopike, është një vend ku mund të mbetet ushqimi. Domethënë, pra po thonë ushqimi dhe plaku dental i cili formohet nga ushqimi dhe shtyma, është shkaktari kryesor i prishjes së llambit. Gjitha prishja e llambit, domethënë edhe të kariesit, edhe të parodontopatisë, por edhe të prishjeve të cilat paraqiten tek nër ura. Domethënë llambi nëse është mbyllë në mënyrë korrekte, ai nuk mund të ketë më pasoja. Domethënë llambi si llambi nga pjesa e kunorës nuk mund të ketë më pasoja për vetveten, por ai mund të ketë pasoja nga ushqimi që hin mes urës dhe mishit të llambit. E aty domethënë është problemi kryesor dhe aty duhet të kemi kujdes. Domethënë kujdesi është prapë me higjienë, siç e theka disa herë, e me higjienë jo duke i larë llambet horizontalisht, për arsye atëherë ne vendosim atë ushqim që i ka mbetur aty në sipërfaqe të llambeve, na vetëm e shtyn më mbrenda aty mes urës dhe gjingjivës dhe hin në ato xhepa parodontal ku atë na shkon mishi i llambeve duke tërhjekur dhe infeksioni hin në pjesë të konorës, e cila ka mbetur ndoshta e pambulume, po edhe në pjesën e rranjes, cementit të llambeve dhe llambi na ul prishet. Në raste ideale, nëse flasim për raste ideale, nëse është vendos një urë korekte, mënyrë profesionale, dhe në qovë se minbajtja është, dhe më thënë, adekuate, mund të themi se kemi ba një zjedhje të prijeqme. Dhe më thënë, unë kam një përvoj një 30 qare, kam përvoj nga pacientat e mi që kanë ura që është fillimin e punësime, dhe më thënë, dhe vitit 92, 93, jam dentisti i dytë privat në Malzi dhe kam punua këtë punë që është në fillim, nërë pambarun, kam përvoj shumë të mirë me ta, për arsye se, sidomos, pacientat të cilit kanë arsimim dhe kanë edukim, sidomos mjekësor, ata e kuptojnë këtë procesin dhe ajo është edhe tendenca e këtij emisioni, më thamë, e kuptojnë procesin e mirëmbajtjes, më thamë, na nuk mund të i garantojmë një pacientit i cili nuk i mirëmban llambet se do të qëndrojnë, do të thonë na mund të garantojmë për një urë se do të ndryshojë kurrë, do të ndryshojë ngjyrë, do të ndryshojë formë, nuk do të thehet, nëse thehet, domethënë duhet të kompenzohet rishat, po ai nuk është gjithashtu problem, po nuk mund të garantojmë se nuk do të prishet llambi në vend tjetër, por duhet së pari të sanohen, domethënë para se të vendosen urat, llambi duhet të jenë gjithë të shëndosh, duhet me radiografi të konstatojmë se s'ka ndonjë proces as në mënyrë periapikale, si do në majët e rrëjë së llambit, aty ku
se nga njëherë nga gangrena e llambit, nga gangrena e pulpës llambit, infeksioni kalon në nofull, atër kemi abcese, kemi raset që janë të problemeve natyrës përgjithshme ku duhet marrim antibiotikë e tjera, domethënë këto duhen tek domethënë veç punimet e punimi më i mirë nëse vendoset, më i miri punim teknik i cili mund të bëhet nëse vendoset në llamb të pasanuar në mënyrë profesionale edhe detale, domethënë nuk do të jetë mirë, ajo do të zgjasë disa kohë dhe masa ne do të paraqitet në llimbje, domethënë kemi raste mas një muaji, mas dy do të ndodhin, është një përqindje e caktuar e llambëve se nuk mund t'i parashohim ndoshta një përqindje 2-3% pacienta nuk mund t'i parashohim disa smundje latente kur gryhen llambi për shembull, ai është varë gjallë, domethënë llambi ka strukturën e vet, po i ka disa pore mikroskopike ku gjatë gryhjes së llambëve në për ato pore mund të hyjë ndonjë bakterie edhe në pulpin e llambëve në atë kohë, po thonë na tentojmë që ajo punë të bëhet sa më që të shmangemi aty në mundësive sa më shumë, po ndodhen ato gjëra, por janë të rralla dhe ato mund të arsytohen, por do të jera domethënë duhet të bëhen në mënyrë korrekte, domethënë nuk mund të ngutemi të bëjmë një kompenzim për një javë ditë edhe të bëjmë diçka teknike, diçka pa i kontrolluar mirë llambët, pa i pasë nën kontrol, si me thonë, gjitha proceset që ndodhen aty, diku do të ketë do një shërim të rrënjës e llambi, diku do të ketë do një mbushje të thellë, cila është krejt afër pulpës e llambit, ato do të sanohen dhe të jemi sigurë se nuk janë gjana ku e di se çka të komplikume, por duhet vrejtje të veçantë për secilin llamb të ashtu. Një llamb e prish gjithë urën, për shkak se kemi një llamb i cili i mban tretje ose nëse i kemi tret gryem llamb dhe katër kompenzojmë gjithë ata do të shkojnë poshtë nëse prishet një llamb ndërta, kupton. Intervenimet në ato janë shumë pa falënderuese dhe jo me rezultat të caktuar. Tani unë besoj se të gjitha këto këshilla do ndihmojnë ata të cilët janë në kohë që të intervenojnë dhe të shpëtojnë dhëmbët e tyre dhe në këtë mënyrë nuk duhet të vinë tek opsioni i fundit, por ka dhasu raste kështu që duhet që të bisedojmë edhe për ata personat të cilët kanë nevojë edhe të protezës. Duhet të dim se si funksionon kjo proces. Sa që më përpara se në stomatologi nuk ka raste të cilat nuk mund të zgjellen, gjithsa mund të zgjellen. Nganjëherë kemi nevojë ose për shkaqe të çmimit të kostos së tyre ose për shkaqe edhe të kohës mënyrës zgjedhjeve të pallëmësisë së përkohshme të vendosim një protezë mobile, ndoshta e cila duhet i kompenzoj mungesën e llambëve e ajo është një protezë akrilike e cila i kompenzon llambët me një pjesë të qiellës dhe vendoset dhe vazhdo ushqimit hiqet pastrohet dhe pra vendoset. Ajo është zgjedhje e cila përdoret kohë të gjatë, është zgjedhje e cila është bërë me qindra vite në mënyra të ndryshme dhe edhe ajo lami ka përparuar në mënyrë drastike, domethënë sot kemi proteza të cilat janë në kombinim me metale të cilat fiksohen në mënyrë perfekte në llambet ekzistues, masandej na kemi proteza silikonike të cilat janë përshtatshme, por edhe ato secili pacient, secila nevojë është e veçantë, domethënë nga dikun nuk mund të vendosim këto proteza silikonike të cilat janë moderne sot. Protezat totale për shembull duhet të janë totale, domethënë kur kompenzojnë gjithë llambet, duhet të jenë akrilike për arsye se këto silikonike deformohen, nuk mund të ndrojnë nofull në mënyrë adekuate. Çdo ditë më pak përdorim proteza ku munden të vendosen ura, zakonisht proteza i ka shumë veti negative, është ndarkuese pak tepër për pacientin, damton llambet për arsye se mënyrë gjatë përtypjes, gjatë forjes i damton llambet fqinj. Asandej na nuk kanë forcinë gjatë kafshimit, lëvizin në gojë, kanë disa të meta, po nga njëherë janë të domosdoshme.
këto kompenzimet totale, të protezat totale, zakonisht përdoren për të pallamësie përgjithshme, ato janë zgjedhje, për arsye se nga një herë është të të moshuarit, është e lloj harxhuam mishillanve, vendosja implanteve është e pamundshme, do të thonë nuk ka ngjatësi, janë harxhuar harku dentar, nuk mund të vendosen implantet adekuate, për të mbajtë një protezë totale, duhet të vendosin spaku 6 implante në nofull, ato janë edhe kushtuos, po për posë se kushtojnë, kanë edhe më në kësin tjetër, për arsye se ku nuk kanë thellësi, nuk kanë shtetet mjaftueshme, është procedurë shumë e zgjatur për vendosje të shtimit të ashtit, intervenim kirurgjikal, shpeshherë pacientët e në moshat nuk mund t'i durojnë ato, janë shumë kushtuese, e tjera, tjera, dhe ajo pallëmësi zgjedhet me një protezë adekuate totale, të cilat sot kanë edhe metodat të reja, nëse kanë lamë për shembull nofull antagonist të porcelanit, mund të vendosen edhe lamë porcelanit në protezë akrilike, mund të kompenzohen mënyrë, si më thonë, estetike shumë adekuate dhe mund të kenë funksion jo të plotë, si kurse të implantet të dhurat, por mund të kenë zgjedhje adekuate për rastin e caktuar mënyrë më të mirë të mundshme. Këto protezat janë prapë ka rëndësi mirëmbajtja, edhe pse nuk ka dhamë aty adekuat, dhe më thënë ka shumë rëndësi mirëmbajtja, për arsye se dhe aty formohen mes saj dhe mukozët formohen, dhe më thënë, plaqet dentare dëmtohet, mukoza, ajo është të peshere mbyllun hermetikisht në si mos në fundë sipërme, dhe prejton dëmtime, dhe më thënë, ka rëndësi edhe ajo të mirëmbajtë, që ka ka rëndësine vetë si, më thonë, si higjienë orale. Por, të katonë, do më thonë, është zgjedhje e detyrueshme, do më thonë, zgjedhje e nevojës, ose si më thonë, për arsye se kompenzimet fikse janë ato të cilat janë zgjedhjet më të mira, por përdoren edhe ato, do më thonë, të disa raste kur bajmë implante, vendosim proteza mobile, deri sa të shërohet ata 6 muaj që thash unë, ata 6 muaj që të mbrohet, që të deri sa të inkorporohet implanti në nofull, i vendosin proteza, që i mbrohet edhe pjesa e implantit, por edhe nuk vendosin me njëherë, por mbas një 10 ditë, 2 javësh, dhe atëherë na kemi edhe kompenzimin e përkohshëm, por kemi edhe mbrojtjen e implantit. Mirë doktor, më mbetet që të falenderoj që na mirëpritet edhe një herë, shpresoj që do kemi raste të tjera, pasi që ka në shumë drejtime që të bisedohet, shpresoj që mbas kësaj bisede shumë nga ata të cilët na kanë ndjekur do të gjejnë veten se në cilën mënyrë pra mund të intervenojnë. Faleminderit juve, mendoj se kam qenë pak ndoshta edhe tepër i gjerë, tepër shumë informata, kam ngarkuar ndoshta shqyqësit me gjana të ndryshme, të cilat nuk mund të edhe të përsjellim në mënyrë adekuate, po si do qofë, mendoj se do t'ju kenë ndihmuar sa do pak. Faleminderit. Shikoj të ndëruar, më mbetet që t'ju falenderoj edhe ju për vëmendjen. Shpresoj se kanë qenë këshilla të dobishme, pra pasi që janë këshilla profesionale dhe besoj që në këtë mënyrë është paksa më afër për vetë ju, të cilët keni nevojë për ndërhyrje, besoj edhe për ata të cilët e dëshirojnë çështje estetike që dhëmbët e tyre të duken tash më sa më të bukur. Faleminderit që ishit me ne, takohemi sërish së bashku me emisione të tjera. Mirupafshim.